Me Kristin çfarë nuk mëson, di receta pa fund e pasionuar pas ëmbëlsirave, sidomos Kristi. Recetën e Pavlovës, pra Pavlova quhet kjo tort. Ne kemi të xhiruar apo jo? Ti ke xhiruar gjatë kohës që e ke përgatitur, kështu që unë dua ta sjellim dhe më pas ta komentojmë me Kristin në studio. Le ta shohim. Përshëndetje Rudina, uroj të jeni mirë dhe ashtu si kurse ndihet gjithmonë, ftesa tek ty pasohet me një ëmbëlsirë. Dhe këtë herë, unë nuk kam marrë duar bosh. Kam vendosur të sjell një nga ëmbëlsirat e mia të preferuara, siç është pavlova me mjedrën, frutën tim të preferuar. Tani un jam drejtardhës për këtë, por do shohim bashkë se si unë e kam përgatitur gjatë mëngjesit. Ndizni furrën në temperaturë 150 gradë Celsius. Do të na duan 6 bardha vezësh, të cilat do t'i vendosim në robotin ton apo në një tas ku do t'i rrahim me rrahës elektrik. Do të shtojmë gjithashtu shumë pak kripë dhe pak ekstrakt vanilje. Do t'i rrahim të bardhat e vezëve bashkë me kripën deri në maja të forta. Do të shtojmë më pas sheqerin pak nga pak dhe do të vazhdojmë të rrahim derisa sheqeri të jetë tretur plotësisht. Si ta kuptojmë këtë, të marrim pak mes dy kishtave dhe ta shohim. Nëse nuk ndjejmë kokrriza, atëherë ai është tretur. Do të na duhet 3 lugë çaji nisështe, 1 lugë çaji lufull molli dhe pak ujë, 1 deri në 2 lugë çaji ujë. Do t'i tresim së bashku derisa të kemi një masë homogjene. Do t'i ashtojmë vezëve tona të rrahura dhe me kaq mbarojmë masa jonë finale. Në një tepsi biskotash do t'na duhet të vendosim një letër furre. Më pas do të vendosim një disk apo një rreth, do të vendosim të gjithë me rengën ton tek ky diametër. Do të kalojmë furrën në 120 gradë Celsius dhe do ta pjekim për fiks 1 orë e 15 minuta. Më pas do të fikim furrën dhe do ta lëmë për 2 orë brenda në furrë. Pasi të e ftohur plotësirë, do ta mbushim me një krem, i cili mund të përgatitet fare kollaj me pana apo ajk të ëmbël, pak mascarpone dhe vanilje, dhe më pas ta dekorojmë me frutat tona të preferuara ose me frutën tim të preferuar që është mjedra. Shijohet më së miri në ditë të tilla të nxehta. Nuk duke fare vështirë, ashtu siç e pam aty edhe e shpjegove ti vetëm për bërësit. U thëlla e mollës më bërin fakt përshtypje. Është ajo pjesa tjetër ishte ajo shumë masa në fakt me nisë shtem pa kufull molle dhe pa kuqe. Se do vullën e mollës. Të qëndroje gjithë masa, le të themi të mos fall apart, se nga që na është bërë kjo anglisht ja të mos hapet, të qëndrojë, të ruaj formën, të ruaj formën e saj, dhe kjo e bën më solide, sepse duhet kemi parasysh, ndryshe nga mafishja, pavlova është shumë gjigande, dhe duke pasur edhe një pjesë të lartësisë, ajo në pjekje mund edhe të na pësoj krisje të ndryshme, dhe kjo bën që të ruaj strukturën e saj. Po ta shikoni, është fare thjesht, thjesht të bardhat e vezëve do t'i rrahim, në këtë recetë, vetëm ajo që duhet kemi parasysh është ose të kemi një rrahës elektrik të fuqishëm, do thoja, unë pasi do pak të rrjet, sidomos nga që është një sasi e madhe 6 bardhë, ose pastaj robotin e kuzhinës si versioni që pat në video. Si është për nga ëmbëlsia, sepse ka njerëz që ndoshta nuk e preferojnë shumë të ëmbël. Është mafishe. Tortën e të tjera, kështu që mund ta kontrollojmë sasinë e ëmbëlsirës në këtë tort? Është një çik e vështirë sepse mafishja e mban formën nga sheqeri. Edhe në raste të tilla siç janë këto receta tradicionale nuk luhet shumë me sheqeri sepse sheqeri përkthehet në strukturë. E qartë. Por është më fishe në fund të ditës. Shumë njerëz e pëlqejnë sepse është e tillë, disa të tjerë jo. Avantazhi që sjell me mjedrën, frutin e vendosur sipër, duke qenë se mjedra është pak e athët në shije, jep atë kombinimin mes të ëmbëlës edhe të athës, edhe nuk e ndjen shumë edhe pjesën e ëmbëlsisë që ndoshta disa persona mund të mos e preferojnë. Qartë. Po për ata që kanë problem thjesht sasinë e sheqerit që ndodhet në të, mund të kontrollojnë masën e porcionit, kështu që e kanë në dorë. Unë nuk jam një fan se çuditërisht, atë po i thoja edhe vajzave nga mbrapa, unë nuk jam një fan se shumë e madhe e mafishes, edhe kur e kam eksperimentuar në fillimet e mia këtë recetë, të gjithë njerëzit lan kokën. Dhe unë isha po, e sigurt që ju pëlqen apo? Mafishet në përgjithësi e pëlqejnë njerëzit si vështirë. Po, edhe prandaj them që është edhe çështje shijesh. Ndoshta dikush e pëlqen sepse është e tillë ëmbël, dikush jo.